Mbrëmje të nderuar teleshikues, jemi përsëri së bashku në minutat e emisionit ton sportiv AdriaSport. Edhe 3 ditë ndajnë nga kampionati botëror Brazil 2014. Është ngjarja më e madhe e futbollit botëror. Me mbrëmjen e sotme kemi nisur një cikël emisionesh që do t'i kushtohet pikërisht kampionatit botëror. Si pritet ky botëror? Çrisi do të sjellë? A ka ardhur koha që një skuadër nga Europa të triumfojë në tokën e Amerikës Jugut? Pikërisht për këto argumenta dhe të tjera do të diskutojmë me të ftuarit e mbrëmjes së sotme. I prezantoj ata më njëherë duke filluar nga Niko Jani, ish futbollisti i Teutës të viteve 80. Mirëmbrëma Niko. Mirëmbrëma. Për të vazhduar me dy kolegët e mi, gazetar Oerd Ulqini, mirëmbrëma Oerd. Mirëmbrëma. Dhe Leonidha Musaj, mirëmbrëma Leonidha. Atëherë bisedën po e filloj me ju Niko. Si pritet ky botëror në këndvështrimin e një specialisti futbolli? Mendoj se ky botëror ka një rrisi të veçantë, është ndoshta hera e parë që do aplikohet monitorimi elektronik i portës. Edhe është shumë mirë që vjen ky aplikim, sepse ka qenë një fenomen i çuditshëm, po thyse nga 66-a. Me to gola fantazm, duke fillu pra nga Anglia, një gol që ndoshta një ekipit Gjerman me i kushtoj, kurse për Englezve i dha kupon, dalim për goli i Maradonës edhe i fantazm. Kështu që kjo dhe rrisje menoj që të pakten në këte botëror, do të mledhe menen përfundimisht që nuk do të ketë më gola të kësaj natyre. Tjetër, mendoj që nuk do të ndodhi si në për Europianë, nuk mendoj që do të ketë një surprizë për marrjen e këtij trofeu, pra trofeu do të shkojë ke ekipet që e kanë marrë minimumi në dy herë kupën në e botës, jo si zakonisht ke Europianët që del siç doli Danimarka, erdhi nga plazhi, shkoi mori kampionatin Europian, shkoi prapë. Pra nuk shikoni surpriza. Nuk shoh surprizë sepse Kupa Botës do shkojë ke te më i miri. Ke më i miri, por zakonisht këto që kanë traditë, që kanë mbi dy kupa bote. Ndoshta edhe këto që nga njëllë Spanja dhe Franca. Me qëra fjala, si shikoni skuadrat e ashtu quajtura të mëdha, Itali, Gjermani, Argentinë. Si shikoni në këtë botëror? Po, duke pasur parasysh dhe futbollistët që kanë grumbulluar në skuadrat e tyre. Këto janë ekipet kërësishit do të asërnojnë, janë skuadrat nga ky gjykim pra kampionati, mendojnë që synimin kërësish këto e kanë për të asërmu. Titullin nuk janë kolludu mirë ekipit, pavërësisht nga takimet misore, se ndosha takimet edhe reale direkt nuk janë, po të shohim takimet misore, pa me probleme janë pikërish këto skuadra kërësore, cilët asërnojnë titullin. Kështu që mendoj që varet nga dhe nga profesia direkt për kur të fillojnë nesër grup, ndoshta mund të jap një gjykim më të sakt për gjendjen e këtyn ekipi, pra që do të synojnë kreun e trofeut. Patjetër. Po Oerd, çrisi do të sjell ky botëror në kundërshtimin tuaj? Po Monad, ashtu sikurse e shtroi me të drejtë dhe e argumentoi mjaft mirë specialisti i futbollit zoti Niko Jani, monitorimi elektronik i vijës fatale të portës do të mbyllte përfundimisht një kapitull që zgjat që nga viti i largët 66, kur skuadra angleze me të drejtë apo pa të drejtë u shpall kampione bote. Unë jam veti poz anglez, por them se që një gol fantazëm që ndoshta i mohoi Gjermanisë. Megjithatë, atë se çfarë fature paguan anglezët pikërisht nga këtë gol fantazëm, ndoshta e balancoi. Pasi mjafton të kujtojmë në vitin në botërorin e Afrikës së Jugut, golin e Lampardit gjysë metra brenda pjesës fatale, dhe Anglisë ju mohua një gol që në një rezultat eventual 2-2 mund të kthente rrjedhën e ngjarjeve.
Them se Anglia nështë është leu atë më katë të mapë të botërorit 66, pakujtë edhe një gol me dorë nga Ana e Maradonës në 86, nuk e di Niko, por a e ka shtyrë Anglia apo jo atë gol? Unë them kje e ka shtyrë, por... Pas e ka qenë viktim, në shkura thana. Ka qenë viktim, por a i goli 66, sa glitës, ja ka mellë pëthuiset të gjithë kabinatë të tjere në mapa botërorit, që që më mirë ta rilujë dhe jere atë finale me Gjermaninë, le ta fitoj kush ta fitoj dhe kupa që kaj prap kush do ta kush do tjetë më i fort, sepse nga i moment dhe nga i gol ka që fantazëm, ka që dyshim Anglia ka hy, si që hynë kabinat të botënor kure ka lorë në grupin është i knajt përsta i higën në grupin vetë kufit edhe në lorë Beatlesat eliminohet me penalti kështu që eliminohet me penalti dhe pëthuj se të gjitha botërorit mas 66 ka qenë me probleme. Është skuadër e cila vazhdimisht është në elitë, tenton ta marrë titull, por ndoshta ajo lloj magjie siç e kishte ose i ka ngel Benfikës, duket se Anglia ka ngel ke goli 66. Një mallkim gjermanëve. Është një mallkim i tmerrshëm. Kështu që Leonidha, me vendosjen e teknologjisë në port, duket se edhe shtypi do të ketë më pak të shkruar, apo? Ja, sigurisht. Do të tjetë ishë një zgjidhje përfundimtare përse i përket rasteve të golave në tërsi, sepse ka pas shpesherë ka pas probleme nga më të ndryshmet, përmendi profesor Jani disa nga rastet delikate kur diskutuash fort përse i përket golave të cilët janë shënuar dhe janë quajtur apo nuk janë quajtur më pas. Anglia, si që përmendi dhe Oerdi, është ndërshkuar njërë, po më brapa, më herët e pati pasur akses nga goli fantazëm, le temi. Por unë do të thoja që kjo botëror përpritet me shumë angt nga të gjithë dhe përpritet me padurim nga mbarë opinioni publik, përshkak se e konsiderojnë si një ndër botëroret më të bukur që mund të ketë zhvilluar do njëherë, do me thënë. Skuadrat janë finishën e tyre të përgatitjeve, skuadra e Gjermanisë dy ditë më parë ju dha fund përgatitjeve dhe testit dhe sajtë fundit, ku fitoj me rezultatin 6-1 kundra skuadrës modeste të Armenisë, ndërkohë që Brazili fitoj me rezultatin e ngusht 1-0 kundrejt Serbisë, por Serbia ishte, testi me Serbinë ishte më tepër edhe uruajt në lojtarë të trajneri, nuk holdi skuadrë më të mirë, se nuk urdhëroj që të luish fort dhe në minuta parë dhe në minuta fundi, por mbajtë rezervat pas dëmtimit të mesfushorit Gjermanë, të talentit Gjermanë, Rojës, i cili u dëmtua, skuadrat e tjera i filluan pasaj dhe për të uruat urdisi edhe dëmtimeve për para ndeshve të botërorit. Ndoshta nuk kanë qenë, si kurse përmendi dhe pak për para profesori, nuk janë në kualitetin e tyre më të lartë dhe të gatshme. Ajo të shifën kur të filluaj botërorit në ndeshve të para, pasaj më pas më të bëjmë analizë përsa i përket e skuadrave të cilat kanë marë pjesë në botëror. Atere, me që jemi kërisit, mendoj se ndoshta e kemi rallën ne si Europë për t'i morë revanshën për Amerikës. Për marë një trofe në Amerikë Latinë. Për tjetër, janë borxët të vjetra, është Italia me Brazilin, është Argentina me Gjermaninë, pra jemi ne, duke qenë se jam tifoz me italianët, është Gjermania dhe Holanda. Sot këtë vesh në falenën e Brazilit, Niko? Po, unë jam patë zorë që i thekëm, problemi është gjithë kjo si signifikon vetëm hapin. Me që është në Brazil, pësaj dhe të vishët bluza e... Faktikisht nuk është se ju besoj atyre që duhet të marim, duhet të marim një skuadrë europiane, ose triumfin një skuadrë e kuptoj. Janë borgje për të larë, sepse ka dalë Italia e humi, ka dalë dhe Gjermania, Argentinë dhe Holanda. Sigurisht, po duhet... Këto të treje duhet këthejnë... Pa tjetër, profesor, po duhet të rikëthemi të realiteti, sepse skuadrët amerikanë në latine janë edhe më në formë se skuadrët evropianë në lojtarët, një pjesë e mire skuadrave të Europës, në cilat janë pjesë marse në Brazil, kanë lojtarë shumë të lodhur, sepse kanë zhvilluar mbi 50-60 ndeshje në vit, ndërkohë që pjesa tjetër e skuadrave latine, të cilat lojtarët e të cilave aktivizohen më pak në këto arenat ndërkomtare, le temi për klube. Një problemi është nga Amerikanë jugërorë dhe është Brazili, dominojnë ne si Europë, jemi ne shumë më afër për të marrë këtë trofe sa pjesë Amerikanë jugërorë, sepse aty është një Brazil, është Uruguay që ka marrë dhe Argentina.
Mos harrojmë që në Europë janë 4-5 skuadra pretendente. Pretendente shumë më afër për të arritur. Po avantazhet janë më të ndryshme sepse edhe terreni në ose luajtër e luajtur në Brazil është në favor të skuadrave amerikane latine, temperaturat e larta, agresia. Oerd, pse jo mund të jetë një risi që skuadrat evropiane ta thyen këtë tabu dhe të marrin një trofe në tokën e Amerikës Jugut? Sinqerisht do doja që Europa ta thyen këtë tabu, për fat keq ose të mirë, fundja futbolli është një sport planetar. Brazili i të madhit Pele ka triumfuar në Suedi. Tashmë është detyrë e Europës që të ngrejë një trofe në kontinentin amerikan. Natë jugor apo verior pak rëndësi ka, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në botërorin e vitit 94, një Italia e jashtëzakonshme e udhëhequr nga Arrigo Sacchi, vetëm falë penaltive u mund nga Brazili. Kishte fatin kundër. Të njëjtën gjë do të thoja edhe për Hollandën e Madhe, për tulipanët fitues, të cilët në botërorin e tangos në 78-ën në Argentinë edhe ata humbën me kushtesë. Pra Niko, të dyja skuadrat evropiane kanë shitur shumë shtrejt lëkurën. 120 minuta kanë luajtur, por fati ka pasur kundër. Shpresojmë që këtë radhë do të ketë fatin pro Europa ta thyë një tabu. Prandaj është e bishme sepse të treja finalet. E dy në me ne. Ka shkuar në stres. Ka shkuar në stres dhe pothuajse të treja skuadrat e evropiane kanë dominuar gjithë gjithëve. Kanë qenë shumë afër dhe në fund pse i ka posjesh prapë ty ne. Kështu që shpresoj që të lahen borxhet. Të ndërrua, po të lahet borxhet se nuk ka ku të shkojë. Është rradha për të marrë borxhin aty ne. Edhe ku në tempullin e futbollit më të preparuar botëror, siç është Brazili. Edhe kjo do të jetë gjithë për fatin e vet keq se ka marrë si herë mrena ke shtëpia vet. Është hera e dytë që Brazili organizon në finalet e një botërori mbas 64 vjetësh. Dhe ndoshta edhe ata e shohin këtë botëror si një shans historik. Si një shans historik. Brazil 2014 do të jetë një reklamë e mirë për lojrat olimpike të vitit 2016 që do të zhvillohen në Rio de Janeiro. Pra si, mënyra se si do të zhvillohet ky botëror ka shumë pritshmëri, Oerd, ka shumë pritshmëri. Që nga pikpamja e shikueshmërisë, zhvillimit turizmit, konsumit, çmund ta thoni nga pikpamja. Europa ka shansin sociale. Historik të tregoj potencën e vet në futbollin botëror në një tempull të Amerikës Jugut siç është Brazili. Por i ka hapur oreks edhe Uruguajit. Pasi ai Uruguaj i vogël pikërisht në Brazil ngriti kupën e dytë të botës. Tashmë kemi një Uruguaj me një trajner të jashtëzakonshëm, si është Luis Suarez, i njëjti trajner që që edhe tek Uruguaj i botërorit të Italia 90-s. Kemi një sum të frikshëm, ndoshta mund të rikuperohet Suarez. Është gati, nuk e di çfarë do të thotë. Unë sinqerisht uroj që të rikuperohet sepse është një aset i madh i futbollit botëror. Dëmtimet ka penalizuar shumë edhe botërorin në prishtinë e jetës. Uruguajan po thotë se jemi gati për të arritur në finale. Kemi një godin në mbrojtje, Muslera Bord, Edinson Cavani, kemi një trajner të madh Suarez, kemi po ashtu Suarez, lojtarin e Liverpoolit, prandaj është i frikshëm, pasi në këtë botëror nuk dhe skuadra favorite. Aq më tepër që sulmi i Brazilit është hera e parë në histori që Brazili, për mendimin tim, merr një sulm shterb. Me një Neymar i cili tek Barcelona ka qenë i jashtë forme, ka luajtur jo gjithnjë, ka patur edhe një problem me anemin, e kaloi, sigurisht mjekësia sportive, por veç Neymarit, që gjithnjë ka qenë në hijen e mesit, kemi Fredin e Fulminensës, Bernard e Shakhtar Donjeskut, dhe Jean që lunë me Atletico Mineiro. Kemi edhe Hulk që lunë me Zenit Shën Petersburg, që gjithsesi janë skuadra lindore. Nuk janë elitën e futbollit. Nuk janë elitën, i mësuar një Brazil me Ronaldo, me Rivaldo, me juve të Barcelonës, të Real Madridit. Ndoshta, nuk e di, po në sfushën e ka të frikshme, por edhe mbrojtjen e ka të frikshme. Më bën përshtypje që nuk ka thirrur Kakan. Unë personalisht do doja që një trekuartist si Kakaja, një trashinator i skuadrës, të ishte pjesë e botërorit. Nuk është thirrur nga Skolari, mendoj se do të jetë një mungesë e madhe, një ilçi mungon. Felipe Skolari ka zgjedhur një metodë tjetër për të
për thirrjen e 23 futbollistëve që do të ketë në dispozicion ti në Brazil. Ka marrë lojtarë të cilët bëjnë kryejnë 2-3 role, siç është William, siç është Oscar, siç është Ramirez, të cilët siç është David Luiz që mund të luajë edhe në mes, mund të luajë edhe në mesfush, mund të luajë në qendër të mbrojtjes apo edhe në akrat në formën centrale, por Kaka ishte i nuk kishte vend Kaka në këtë 23 që le të themi. Leonidha, do të hym pak më vonë në detaje se i takon lojtarëve që ka thirrur Brazili apo edhe të skuadrave të tjera pretendente për të kaluar dhe tek disa risitë të tjera do të thosha edhe. Unë këtu kam në dorë topin e botërorit, topin i quajtur Brazuka. Kuptohet që çdo botëror ka topin e tij simbolikisht me një emër, siç e përmenda, ky është topi Brazuka. Term portugez që do të thotë brazilian. Brazilian. Ka ato cilësitë veta, çka mund të thuash Oerd më gjerë për topin Brazuka të këtij botërori? Sigurisht që topi personalizon shtetin. Kemi botërorin Argentinës në 70 vjetën me topin e famshëm Tango pasi Argentina është adeu i tangos. Kemi edhe ngjyra të veçanta. Kemi topin Azteca të botërorit meksikan të 86-s. Ky është Brazuka, një top estetikisht shumë i bukur, por unë personalisht kam përshtypjen që pakon brazilianët do të kenë problem topin, se ato mjafton ato edhe me një portokall apo me një limon bëjnë xhunglimet pa para, apo jo Niko? Jo, ashtu është. Këto lloj topash të kësaj periudhe të fundit më shumë favorizojnë ekipet latine, sepse ato e kanë dhunti, e kanë përdorim e topit. Kan cilësinë vetë, kanë të dhënë. Niko, topi testohet që pas përfundimit të një evenimenti botëror apo lokal, fillon më njëherë dizenjimi, testimi i topit më pas nga skuadra dhe futbolistët e shumë klubeve dhe skuadrave. Pra do të thotë që është i top i përshtatshëm, gjithë skuadrat dhe me klimën e vendit ku organizohet botërori. Dakord, po me gjitha pikpamjet. Më shumë përshtatshëm ekipet latine, sepse nordikët kanë probleme me këtë lloj topi. Nordikët janë ke vrap, sepse luajnë me topa gjatë. Kurse latinit është më përshtatshëm, kanë topin. E majnë shumë në kamë, e përpunojnë shumë në koridore më të vogla, dhe teknikisht topi është merë një... Të lojtë topi është favorizojnë gjithmonë ekipet e tine, sepse e kanë gjithmonë pronë edhe topin, e kanë... Mbajnë mapër. E majnë shumë mapër, topi është ati. E kanë probleme kanë në Englesë, kanë Gjermanë, të ekipet nordike, Danimarka... Të cilat luajnë me topat gjatë. Por lujnë nuk ishka për shtatë këtyune, kurse latinje ka me zi e pretë. Bile Brazili me mënyrën se si e godet topin, ka dhe gjëna çuditshme, domethënë me çfarë kori që merr topi, vetëm ato mund të bëjnë edhe Spanja. Se Italia është, edhe jo Italia është më pak më mbrapa, kurse Spanja me Brazilin ka një goditje të tmerrshme. Merr topi ca trajtore balistike që siç është rasti i Roberto Carlos te goli miqësor me Francën, apo rasti i Maikonit me Korenë. Vetëm brazilianët mund ta japin këto shfaqje. Habisin, mundat habisin edhe fizikanët. Janë ca trajtore që çuditshme. Që niveli topit me nëgjit të favorizoj ekipet latine. Brazuka është një top i dizenjuar, si që të thashtë dhe pak më parë, me ngjyrat karakteristike të këti shteti, peshon 437 gram, me një diametr 69 cm. është pak shumë i ngjashëm me topin e botërorit fundit, 2010. Dhe Afrikës jugut, vërtet që janë. Tashti imagjinoni goditjen e Ronaldos. Me çfarë lloj personi dhe me sa kilometra në orë mund të shkojë ky top nga shumë futbollistë në Brazil, kryesisht ato sulmuesit. Do kemë do goditje shumë të fortë. Do ketë problem do të kemë portierët të themi. I shkatërroi edhe portierët nga po që kanë problem refleksi. Ka qenë problem Oerd. Sepse i vjen 1 metër përpara dhe vetëm i spostohet topi 1 metër gjysmë përpara. Merë trajtorat çuditshme. Kështu që favorizon sulmuesit edhe portierët janë jam në probleme ndërsa ty nga ke lloj refleksi. Është edhe virtuoziteti i disa lojtarëve, të cilët nuk japin një trim të pastër, por japin një trim dhe e shoqërojnë me efekt çka e çarmaton sportirin pikërisht në metrat e fundit të trajtorës. Është goditje të sen, jo në speciale, ato janë lundi individuale, disa nuk e pse e kanë të gjithë, se pjesa kryesore godet me trim, por është një goditje pastaj mes trimës që të krijon probleme me goditjen, sidomos kur e ke dhënë fort pas gjithë. Siç është puna Ronaldos apo disa sulmuesve. Po Oerd, Brazilin këtë botëror e gjen edhe me probleme sociale. Shumë punonjës mbile kohë ditët e fundit edhe punonjësit e metros në San Paulo, aty do të hapet dhe këtë botëror me ndeshjen Brazil-Kroaci,
janë hedhur punëtorët e metrove në grevë, por edhe një pjesë tjetër e punojse apo të njerëzve të këtij shteti e kanë kontestuar me protesta këtë botëror, duke thënë ndër të tjera se e duan botërorin, e duan futbollin, por ndoshta nuk është momenti i duhur për ta zhvilluar këtë botëror në vendin e tyre, për shkak se është një problem, është një shtet me probleme sociale, probleme në shëndetësi, arsime të tjera dhe do të sipas tyre gjithmonë do të ishte më mirë që një pjesë e fondeve të shpenzuara do të ishte më mirë në këto sektor të jetik sipas tyre sesa në ndërtimin e stadiumeve. Çfarë mendim keni ju? Monad, sot shtetet lobën fuqishëm për të organizuar një event sportiv, pasi në radhë para sponsorizim i një shteti. Sa u krenua Rusia me lojërat olimpike të Soçit, një ceremoni madhështore. Çfarë bëri Katari për të fituar botërorin? Por edhe në të shkuarën, edhe Sarajeva që dikur priti lojërat olimpike dimërore, që një sponsorizim për ish Jugosllavinë. Ashtu si kurse do tjetë dhe një sponsorizim i madh për Brazilin, edhe organizimi një eventi botëror pasi thith miliona turist, Brazili vetë në qendër sigurisht në arvalut në turistët, promovohet ekonomia, sjell zhvillim dhe sponsorizohet turizmi gjithçka. Dua të them që Brazili mund cilësohet një superfuqi emergjente, një ekonomi në zhvillim. Sigurisht, mas Shtetet Bashkuara të Amerikës mund tjetë superfuqia e dytë në kontinentin Amerikan. Ka një popullsi prej 200 milion banorësh, një sipërfaqe e cila është e pesta në botë për nga sipërfaqja, për fat keq nuk i ka rrogat në nivelin e një sipërfaqie, pas nuk e ka të stresin e mesme të konsoliduar, rrogat mesatare në Brazil variojnë tek $600-$700 amerikan, pak më lart se niveli i Shqipërisë. Pikërisht ky nivel i ulët jetese ka bërë që një pjesë e madhe e shoqërisë braziliane ta shohë organizimin e botërorit si një super luks. Pasi Brazili ka polarizime të jashtëzakonshme në shoqëri, Ka dhe kemi një moment keq tash. Kemi super miliarder, po kemi edhe shumë që lustrojnë. Alash si ka kap atmosferën. Ata janë hedhur në protestë, por shumë shpejt ata do ta kthejnë në festa të protestën e tyre, sepse ata janë të dashuruar marrëzisht me futbollin edhe nuk. Apo sa të filloj takimi i parë pasaj do hyjnë ditë stadiumit dhe do t'i lënë pse edhe protestën. Harrojnë hallet e problemet. Po do harrojnë, janë gjak nxehtë ato sa çojnë bluzën. Kur bëhet fjalë për futboll, ata heqin dorën gjithçka, domethënë. Futbolli është shumë i dashur për ta, është sport që janë shumë të lidhur dhe ndoshta jam me atë që thot Niko që me fillimin e evenimentit do të besoj se do të do të shmangin këto probleme sociale. Do të çojmë ne këtë stadium. Por gjithsesi, Oerd, sa mund të ndikojnë këto probleme sociale që ende janë në po shqetësojnë deri diku pak botërorin. Sigurisht që ndikojnë se ka greva, kanë paralizuar transportin, por nga një tjetër mas shihet si një shans. Lexova në një gazetë, 1 milion prostituta përgatiten për botërorin. Po bisedoja me një person që menaxhon një dyqan lojrash elektronike dhe dyqanesh elektronike dhe më tha që shiten 30 video projektor për ditë nga botërori Brazil. Pra, botërori në Brazil hap vende pune në Durrës dhe në Tiranë. Se shumë lokale janë duke blerë videoprojektor. Është një biznes planetar në këtë përmasa. Pra, në gjithë vende punë edhe këtu. Tregtarët që qesin fanellat dhe tregtarët që qesin topat, sigurisht stimulojnë shitjet. Patjetër. Pra, duhet me parë globalisht këtë event, jo vetëm lokalisht në Brazil. Rritja e konsumit besoj se do të zhvillojë edhe do të japë një impuls tjetër ekonomisë braziliane. Sot doli përmes valit AdriaNet Brazuka, shumë të apasionuar pas futbollit, nesër ta kërkojmë Brazukun ta blejë për dyqanet e Durrësit apo Tiranës. Pra nxit shitet. Ashtu sikur të fanellën e Neymarit, fanellën e Lampardit të Anglis, apo edhe video për ekran për pa ndeshje në televizor. Leonidha, për ju, këto probleme sociale, sa mund të ndikojnë tek botëror? Në kundërshtimin tënd. Probleme sociale ka në çdo shtet që mund të jetë zhvilluar botërorin, jo vetëm në Brazil. Kemi patur Gjermani, kemi patur Greqi që mbyllja e punimeve domethënë është bërë në limitet e fundit kohore të nisjes së aktivitetit. Nuk është kondit kjo me fjalë që të krijojë shqetësim apo probleme ana negative e Brazilit në këtë botëror, le të themi. Problemi i madh do të jetë që brazilianët do ta
do ta lënë përfundimisht punën, sepse ata nuk sikurse përmenda pak më parë, nuk rrin dot pa futboll. Kushdo skuadër që ata që luan, edhe pse nuk është Brazili tyre, ata janë përpara ekranit, kush ka mundësi është në stadium edhe apo edhe për në përsheshe dhe për bare dhe restorante ku mund t'i ndjekin këto ndeshje. Ata në një mënyrë janë krenar që zhvillojnë kampionatin e dytë botëror në histori. Kampionati parë zhvilluar vitën parë dhe fatkeqësisht nuk u arrit fitojsh nga ana e skuadrës Seleçaos. Brazili ka marrë kandidatur të gjithë motorët, është bërë gati, ka një kontingjent të shkëlqyer lojtarësh dhe do të harrohen gjitha problemet sociale që ka dhe problemet e këtij vendi mund të marrin fund një herë përgjithmonë me ngritjen e trofeut në datën 12 korrik, kur është edhe finale madhe mes 13 korrik. Jo, do të gjithë s'kan për të marrë. Ato përderisa do të morin gjithë votarën, do turizmi do lek do të morin. Do të lënë trofeun thotë Niko. Ato lek do të morin, do rritet sa do zhvillohet ai muaj gjysë është turizmi moll, i bite një shqiptarit me xhu 5000 euro. Çe i bën një anglezi domethënë me shku me padë me një kampionat botëror. I bie 50000 euro me 100 fish. Niko 5000 euro. Po për një ndeshje, po them për një, ne po themi një anglez mund të rri. Po një papër një. Po do të akomodohet në hotel. Mos harrojmë se edhe transporti, biletat e transportit tashmë janë katër fishuar Niko. Është një kuriozitet edhe për teleshikuesit që është bër e udhtimi drejt Brazilit, sigurisht do të ketë dhe shqiptar. Kjo nuk diskutohet. Gjithnjë shqiptarët kanë qenë prezant në të evenimente, pavarësisht largësisë që ka ky vend, po gjithsesi kosto është lartë. Po qartë më vëlla, për dhesa do jetë shumë për dyndje njerëz. Vetëm bileta hapse e botërorit Brazil Kroaci, sipas informacioneve është 750 euro. Flasim gjithmonë për ndeshjen hapse. Pastaj diku do të varionte 200-300 euro për ndeshjen e tjera. Do të thotë se një brazilian duhet të punojë 2 muaj për para ndeshje. Tot që do të binë top në Brazil dhe binë me bileta autobusësh, me pushime, rrugësh ajore. Kujtojmë se i ka ardhur mundësi, siç e tha edhe Oerd në fillim, sipërfaqja e madhe e këtij vendi bën që një stadium i një qyteti me transport aeror, një stadium i një qyteti tjetër, jo vetëm me transport aeror, janë 2000 km larg. Pra, do të thotë që edhe largësia e linjave do të jetë e tillë që edhe biletat do të jetë shumë e shtrenjtë. Sidomos për ne europianët. Kështu që problemi social që kanë për 3 ditë hyngi stadiumi, do vazhdojnë në punët e veta që kanë. Edhe jashtë pjesën kryesore pse ai kanë stadium, pse më si mua se çfarë do të ndodhë gjë tjetër, por që do të ja shohin harin kur të fillojnë të hynë për stadium dhe kur të fillojnë tash që ka filluar ardha. Do të rrisin të ardhë, po do të kanë trofeun thotë. Po trofeun nuk është shumë e vështirë ta morin edhe përveç. Do të ndalimi pak më vonë edhe nga pikpamja teknike. Sa ka dhe ekipi. Një kuriozitet për teleshikuesit nga organizatorët e këtij botërori, parashikohet një rekord të shikuesish në të gjithë botën, pra jo vetëm brazilian, por në të gjithë botën dhe rekord të ardhurash. Pra rrjedhimisht rekord të ardhurash. Kam parasysh nga drejtat televizive, nga konsumi etj. Kontinenti evropian nuk është se favorizohet shumë nga për sa i përket orarëve të ndeshjes, sepse do të jenë orët e vona të natës, le të themi. Ndeshja vetëm një orar Leonidha do të jetë disi pak i vështirë, pasi orarët e tjera do të jenë për Europën ora 12 është ora 10 e mbrëmjes. Nuk besoj se është problem për europianët. Për të parë një ndeshje fjala vjen Gjermani. Megjithatë, ora 10 e mbrëmjes do të vijë diku nga pasdita e parë atje. Ne jemi 5 orë. Do të jetë shumë temperatura do të jetë larta. Jemi 5 orë përpara. Në vërtetë Europa nuk mund ta shohë një ndeshje në orën 22, por rendimenti atyre lojtarëve në orën 17 të Brazilit do të jetë pak më i ulët, temperaturat janë tropikale dhe deri diku e ekuatoriale. Jo vetëm aq, po aty do luhen edhe ndeshje në orën 13. Kemi edhe rastin e Meksikës në Tallëgjasë, Niko. Të njëjtë temperatura, po Gjermania shkoi në finale. Po më shumë dikon ke nordikët. Po, është vërtet. Po, nuk kanë pretendime nordikët, sikur se Gjermania, Brazili, sa herë që kanë skuadra nordike këtë radhë. Sa herë kanë ikë nordikët, edhe në Brazil, edhe në Meksiko, që vetëm gjogjë kanë një element, një shkaq që ngjeshë të njëjtë temperaturë, ndërsa për ka një shkak që justifikohet. Të vetmet e kanë nordikët. Edhe ke ky rasti është që do të luhet mas 3 ditësh. Kështu që Oerd Ulqini më shumë këtë lloj
temperaturë. Por edhe skuadrat e tyre nuk besoj se janë pretendente. Jo, latinët e kanë shumë. Pavarësisht se mund të ndihen më shumë. Anglezët, gjermanët, holandezët, ata e kanë man kurriz. Te lloj temperature i lartë sa ç'është atje. Unë më tepër frikë tek skuadrat europiane kam anën e përgatitjes fizike sepse të gjitha skuadrat janë me lojtarë të lodhur të cilët kanë zhvilluar të paktën në 50 apo 60 ndeshje gjatë këtij sezoni. Edhe një pjesë e lojtarëve brazilian dhe argentinas Leonidha luajnë në Europë. Këtë fenomen e ka vënë. Që janë me konsume të gjitha. Janë me konsume siç thotë Niko, të gjitha skuadrat. Pra plus minus e të vogla që nuk besoj se do të ndikojnë përfundimisht tek fituesi. Po sidomos këto shtetet kryesore që synojnë titullin, këto 5-6 shtetet janë për këtë, se pjesa tjetër është e ka objektiv pa kaloj një pozunë vetë në dytë grupe që arritje të madhe, kështu që pjesa tjetër do synojnë lart. Janë pikërisht ato me konsum. Po janë gjithë me lodhë të tmerrshme. Merë Gjermant, merë Italian, merë Anglisë, Spanjollët, hyke Brazili, dilke Argentina, janë gjithë me konsume të tmerrshme. Me një shifër të madhe vjetore, takimish. Po, pa tjetër, është Champions League, apo aktivitetet tjera që ka një konsum shumë pas të futbolize. Po erë për të kaluar të ndeshja hapse këti botërori, Brazil, Kroaci. Sytë gjithë botës do të ndjekin këtë takim, që kanë ceremonia e hapjes, e për të kaluar pasaj tek ndeshja ku Brazili 5 herë kampioni botës, vendi organizator, pretendenti kryesor për të fituar këtë botëror, do të luaj kundër një skuadre të vogël ballkanike siç është Kroacia. Në këndvështrimin tënd, si e shikoni këtë përballje? Jo rallëherë, qoftë botëror apo europian, kemi pasur surpriza në ndeshjen hapse. Mona, ti e quaj Kroacinë skuadër të vogël, fal për nuk jam as pak dakord me ty. Unë e quaj Kroacinë gjithmonë përballë një Brazili të madh, 5 herë kampion e botës. Po, është vërtet, Brazili 5 herë kampion e botës, Kroacia rezultate më të mira ka në Francë 98 me vendin e tretë. Po. Madje edhe një shqiptar pati fatin që të merrte medaljen e bronzit, Ardian Kozniku, shqiptar nga Kosova që atëherë luante me profesinë e Kroacisë së Madhe. Megjithatë, të pakën për nga emrat, analizuam një sulm brazilian i cili veç të emrit, të tjerët vinë në skuadra lindore me Zenitin ose me Shakhtar Donjeskun apo me skuadra si Fulminese apo Atletico Mineiro. Sulmi i kroatëve të frikshëm anë ka aq më tepër edhe mesfusha. Kemi dy mesfushorët ndoshta më të mirë për momentin që janë nga Kroacia. Luka Modric, i cili ndoshta mund të jetë brazilian në ADN, e ka dribling, ka një teknikë të jashtëzakonshme individuale. Kemi Ivan Rakitic, kemi Mandzukic. Po ashtu kemi edhe një tjetër, një brazilian të vërtetë i cili është natyralizuar si kroat, si Eduardo, një zbulim i cili me fanellën e Kroacisë ka bërë një ndeshje shumë të mirë. Olic, një tjetër Olic, një ylli Bundesligës që ka luajtur me Bayern Munichun, aktualisht luan me Wolfsburgun. Un nuk e përjashtoj që Kroacia të bëjë surprizën, madje pse edhe Kroacia mund të marrë edhe vendin e parë në grup. Pasi duke analizuar ndeshjet hapse, Argentina e freskët nga fitimi i titullit në 86-ën do të mundte nga Kameruni në ndeshjen hapse të botërorit 90. Franca, kampion e freskët e botës në 90-të. Mund të Senegali. Këto janë për këtë fenomene që ndodhin. Kuronte nga Senegali 1-0 në ndeshjen e botërorit korean. Aq më tepër që kjo Kroaci mund duket krejtë barabartë si në vlera kartoni monetare, si në lojtar, madje mund të them që Kroacia do të shkojë shumë larg kam shtypen. Aq më tepër ndoshta mund të jem edhe simpatizant i kroatëve, pasi edhe rrënjët e kroatëve janë i lirë. Ndoshta jemi një popull, por kjo është diskutim që përket historiande. Niko, si e shikoni këtë sfidë do thosha? Kjo Kroaci e vogël përballë një Brazili të madh, por me emra të spikatur. Është vërtet ajo që tha Oerdi, ka lojtar vërtet një niveli të lartë botëror. A mund të pritet një surprizë? Tash për mua është çift interesante sepse po ti shohësh ka ndonjë karakteristikë të përbashkët. Mund të them që të tjetë kockë fort për Brazilin, se nuk është ai Brazil që kemi ne, edhe që faktorin fush, i hedhim atë bluzën e mirë dhe ato kupat që kanë marrë, me që kryesonte me trofet. Problemi është Kroacia afrohet shumë me Brazilin. Mos harroj që janë dy mesfushor shumë të fortë tha dhe Oerdi. Oh. Rakitic janë ke një marrëdhënie me topin, janë ke një marrëdhënie që ato e morën këtu në shkollën poshtë. Pra po të shohësh atë në përgjithësi të gjitha opinionet që jemi për Kroacinë thënë një Brazil i vogël. Ka të njëjtën mënyrë, të njëjtën stil lojë, të njëjtën model loje.
Pra hyn gradualisht, nuk është se luajnë kanë atë futbollin total, pra kanë të njëjtën edhe mënyrë stil loje. Takimi I parë sigurisht favorizon Brazilin sepse do t'i mori pikë aty në takimin e parë për të kontrolluar dhe krajo pasaj, sepse dinë avantazhet e tjera pasaj vjen I parë në grup. Por të tjerë shumë interesante për mua. Brazili me Kroacinë. Janë dy Brazile. Biles, ai shumë I trembet Niko, vetëm thjesht për patut, ai shumë I trembet Brazili Kroacisë, saqë kishte porositur ndeshje miqësore me Serbinë, me që Serbia ka një futboll ngjashëm me Kroatën. Po, janë bërë prova në botë ndryshme. Faktikisht të gjitha skuadrat e kanë praktikuar, të gjithë trajnerët kanë praktikuar këtë lloj strategjie. Gjermania gjithashtu luajti me një skuadër armene, me Armeninë. Sepse ndeshjen e parë ka shumë fortë dhe I përshtatet mënyrës së kundërshtarit me skuadrën armene. Ndërkohë që edhe Spanja luajti me El Salvadorin dhe një skuadër latine, le të themi për të përshtatur sadopak skemave të Hollandës, e cila luan një futboll total dhe të hapur për të marrë masat, pra sepse në një ditë mbas hapjes së botërorit, pra pikërisht në datën 13, kemi ndeshjen e cila është ajo duhet të hapte kampionati botëror, Spanja përballë Hollandës, dy nga skuadrat pretendente për këtë kampionat botëror. Por sa I përket asaj që tha Monadi pak më parë mes Brazilit dhe Kroacisë, unë mendoj se Brazili nuk është se do ta ketë thjesht për të kaluar skuadrën kroate për të marrë 3 pikë në parë, por do bëhet padmundur dhe unë jam I sigurt që Brazili do ta kalojë me sukses provën e parë. Pasi vendi I parë në grup luaj me skuadrën më të dobët grupit tjetër. Mos harrojmë edhe skolarin. Sepse botnori luajnë për mendimin tim janë trajnerë të lojë. Kto janë më të parë konsumumit. Pjesa tjetër do ka luajtë kanë bën nga 50-60 neshë. Ai ka 4 vjet I rrjedh pra edhe sot don dhe shef. Kështu që janë më të freskët në Skolari e ka treguar veten si strateg, e një mirë po, e ka marrë mentalitetin e kësaj skuadre. E ka marrë një kupë. Nuk ka ardhur rastisht rikthimi I këtij. Kështu që mendoj që do të mori masa sepse aty me do të bëj zgjidhje me Modrićin. Kështu që ai në mënyrë absolute mendoj që do ta rrethoj, nuk I japi mundësi Modrićit. Paktën siç bën në takimin e fundit me skuadra e Brazilit nuk mendoj se e mendon në një herë markimin 1-1 të lojtarëve kundërshtar absolutisht është një lojtar shumë I mirë por përballë talenteve të Brazilit të cilët vetëm emrat e tyre mund ta mposhin në skuadrën kroate nuk është një Modrić jo nuk thash do të bëj rrethim individual rrethimi I Brazilit do të jetë zonal kështu që ai do të krijojë një mundësi mos I japi mundësi Modrićit të veprojë edhe patjetër po ata nuk mund ka bën një zgjidhje të çuditshme ka marrë Maxwell 30 vjeç ka debutuar me fanellën e Brazilit një mbrojtës e Paris Saint-Germainit Niko çfarë do të ndodhte nëse trajneri shqiptar Oerd Ulqini do të merrte një 30 vjeçar për ardhmën kombëtare do të kishte reagime absolutisht do të kishte do të thëshim se zbulova më herët po zakonisht trajnerët që bëjnë këto zgjedhje trajnerët përgjithësi të mençëm që bën një lëvizje me moshën e këtij futbolistë që morën, kurse po ndodhe që ne legjis ndodh. Se ne po shohim ekipin kombëtar. E qum 30 vjeç lojtar të dakur. Po e qum se hym ke pasaportë, pse hym ke moshë. Kur ai të shef direkt hapësit. Mund ta marrin dorë sa I ka etje për të përdhën që s'ka me bluzën. Po ka etjen ka eksperiencën 30 vjeçari. 30 vjeçari të nxjerr syt në kuptimin e mirë të fjalës. Aktualisht është 32 vjeç, Maxwell luan me Paris Saint-Germainit. Ka vetëm 9 ndeshje me kombëtare. Dakur te bashkë. Maxwell, Brazili nuk ka 3 milion, 4 milion lojtarë, nuk ka ku të I qojtë gjithë. Maxwell ka shkëlqyer, ka rreth 10 vjetë që shkëlqyer në Europë, ka qenë tek skuadra e Barcelonës, ka qenë tek skuadra e Interit, në lojtarë formacionit bazë, të Paris Saint-Germain, po prapë, kështu që është lojtarë që ka luajtur në nivellet larta dhe në arenat ndërkombëtare, si që quhet Champions League apo Kupa UEFA. Kështu që Maxwell është një lojtar I mirë fillt dhe nuk ke pikat e forta, siç është Marcelo. Nuk ke pikat e forta, ashtu është. Megjithatë, të marrësh Hernandezin e Lazios, edhe të lesh jashtë Kakan, mund duhet një zgjedhje. Dakor, por ai është ka disa aspekte që ai ndryshon lojtari që Hernandez, përballë Kakas ndryshon në disa aspekte sepse Kaka është në perëndim të karrierës së tij dhe nuk është aq I fuqishëm sa do ta kërkonte forma e tij, domethënë. Në e kuptoj, por Hernandez është më I zhdërvjellët, më I fuqishëm, më potencial dhe do ta përballonte 90 minuta lojë nëse do ta vendosin në fushë, por unë nuk besoj që ai është I duri për të vendosur në formacionin bazë, por Kakaja, për mendimin tim do të ishte pjesë e Brazilit.
po të referohemi edhe pjesës së fundit të kampionatit dhe tek Milan. Ishte në gjumë gjatkohës, ishte tek Reali Madridit, Reali Madridit, u zgju, erdhi. Kështu që të lehet jashtë kakaja me atë grup që ka aty. Për mendimin tim, mendoj se duhet ishte pjesë e ekipit, ndoshta mund të ishte lojtar formacioni ta fillonte me Kakan dhe pastaj ka alternativat që në varësi të situatave gjithsesi mund të zgjedhjet e skolarit nuk mund të gjykohen për momentin. Zgjedhjet e atij do të gjykohen në përfundim të evenimentit. Pasi dihet se çfarë pritshmërie ka Brazili dhe brazilianët për ekipin e tyre. Po nëse nuk do ta lënë skeptikët në lidhje me Kakan. Sepse polemika ka. I luan peri. Polemika ka për zgjedhjet që ka bërë. Nëse do të shkoj polemika ka, por gjithsesi ai gjykon se ka bërë zgjedhjet e duhura. Dhe këtë ne do ta shikojmë pse jo që në ndeshjen e parë me Kroacinë. Po nuk mund të shohim vetëm është edhe Ronaldinho i cili fantazinë që ka Kakaja vështirë se ja jep në një tjetër Brazili aty. Është një lojë. Është proces i vërtetë. Po kjo ngjitet për të parë, sepse e tham edhe pak më parë që skolari ka treguar veten, është një strateg vërtet i trajnimit. Dhe zgjedhjet e tij kanë pasur polemika tek specialistës vendas. Është detyrueshme të ketë polemika tek në rradhë të Brazilit sepse janë, siç përmenda pak më parë, janë 3 milion lojtarë. Dhe kanë marrë një përgjegjësi shumë të madhe. Sigurisht 23 lojtarë do pa 23 lojtarë do të dështojnë me zgjedhjet që ka bërë. Ai do të kryzohet nga media dhe nuk besoj se do të jetë më në nivelet të lata treningu. Presioni është shumë i madh. Sigurisht. Edhe ai ka marrë përsi për presionin. E ka marrë përsi për presionin dhe nëse ja del, okay. Po. Nëse nuk ja del, pasojat janë të mëdha për të. Kemi fatin e si Ballkanës, si edhe një tjetër skuadër ballkanese, Bosnia Hercegovina do të debutojë me një superfuqi botërore si Argentina. Edhe mos harrojm që Bosnia ka shumë shqiptarë në Shqipëri. Kemi në Borak, Hoxhas, janë të botë për fjalë të Bosnjës dhe unë sinqerisht do doja që Bosnia të shkonte sa më larg. Ka Goxha komunitet. Sidomos ne kemi afër këtu në Durrës, në Goxhas. Bile për koincidencë nga ky komunitet ka luajt kohën tonë për vitet tona ka luajt dhe një futbollist ishte nga ky komunitet për Shap Çeka. Kështu që po ai janë njohur edhe ata. Janë Goxha, ndoshta po të koqidojmë kur lunë bosit, jemi në ambjendë të dynë, ndo shë të bëjmë tipu në takon për bosit, për dhejë sa kemi edhe këto temi si me këte komuniteti në dhe tafër. O Erd, mund të themi se do tjetë dhe botërori i trajnjerve? Sigurisht do tjetë, sot më nëtë luet qatë. Ajo është. Sot luet qatë. Ato pregu Niko pak më parë. Skema. Ato luet. Varet pasaj, trajnerët japin zgjidhjet tekniko-taktike, por se si interpretohen fushë lojës, kjo mbetet për të dëshiruar. Pas një Suarez jashtë forme i dëmtuar, një Messi apo Neymar jashtë forme mund të bëj që të dështojnë skemat e trajnerëve. Leonidha, për ju mund të cilësojmë si botërori i trajnerëve? I trajnerëve? Pasi ka disa trajnerë që janë emëruar pak para evenimentit. Unë jam partizan i trajnerëve, faktikisht, dhe tifozi tyre më tepër se sa i lojtarëve në fushën e lojës. Sepse janë ata të cilët me anë të mendimeve të tyre ndërtojnë skema, ndërtojnë aksionet apo dhe fazën mbrojtëse, rreshtimin e lojtarëve, të gjitha kalojnë në mendimet e trajnerëve. Unë mendoj se ky botëror do të vendoset nga trajnerët në një farë një 40%, por pjesa tjetër i të takon skuadrave dhe lojtarëve. Protagonizmin në fushë. Mendimin e Nikos, pasi Amerika e Jugut ka dy, më fal mona, do thjesht e kemi në nivel debatik. Amerika e Jugut ka dy raste interesante. Skolari që ka fituar një kupë bote me Brazilin rikthehet pasi aventurën e dështuar në Portugali. Por kemi edhe Luis Suarez, që një Uruguayan e tij që nga botërori i Italisë 90 dhe rikthehet. Mund të arrinë më larg se tjerë ato? Pasi e njohin me rënë dhe është Uruguay që ka rritë Marzamendin atëherë dhe tani po luan me Suarez, 20 vjet kanë kaluar. Mosha këtu në këtë end frysh këto trajnerë se trit ka atë si të thosh, eksperiencë nuk e ka si këto. Janë shumë më teorik të ndërsi ç'është Lodhi. Mi për nuk ka eksperiencën e këtu në këto. Edhe kupat po ti vesh janë me trajnerët vjetë të shifit. Ky ke bilancin e gjithë trofeve që janë marrë. Janë gjithë me trajnerët më shumë. Ke Del Bosque në Spanjë. Është i frikshëm, do të jetë shumë i frikshëm për mua vjen keq ke Italia e jon sepse kemi prandelin, nuk është se kemi si Lipin, sa ne ka shku për 7 gjithmonë me vetë. Ne morëm me për Zotin, morëm me Lipin, nuk na bosheshi me Arego Sakin. Me Sakin. Kështu që shpresojmë ke prandeli na bëj një spagheti siç e bëni Lipi
në Gjermani, në hanën vetë ato, hanën dhe ne si tifo, shumë në Itali, përse mushëm me kupë edhe verën. A ti si materaci që edhe kupë në botët? Po nuk e kemi, nuk e kemi atë performanset e njerë, nuk e di, prandeli shala pa e përgatit, po e bonë dhe ka futët e malerone ke jo, po e bonë gati, shpresojnë që në busjesht dhe ne, edhe ti morim... Italia ka të vështirë grupin. Po doli nga grupi, Italia bëhet fatale rëzikshme. Nuk kemi e datë, përmërsisht se në flasëm me gjuhën e sajtë, Italia nuk ka ardhe lartë, me gjithë se... Do të dalim i dhe pak më shumë se do t'japim një... Me gjithë se jam mes dy tifozë në njështë, mund bëjmë debat përse. Pa tjetër, ne do t'japim një opinion për gjithë ndeshjet e para të skuadrave në të teta grupet. Ashtu, falë më natë për të saksuar, ashtu sikur se presë surprizë nga Kroacia, presë surprizët nga Bosnia, pasi ka një sulm të frikshëm me Edin Džekon, ka një mesfush me një fantazit jashtëzakonshme me Mirale Pjanic, një trener shumë të mirë, një tjetër mesfushor si Bedat Ibisevic, edhe Bosnia do t'japi shumë punë, pasi edhe Bosnia është një lloj Brazili i Ballkanit. Pra dy superfuqi botërore me dy super skuadra ballkanike. Bosnia ndryshon me Serbinë, janë më afër të dyja dhe në Me Kroacinë janë shumë më afër. Është sa më teknike Bosnia, është më virtuose me topin. Janë shumë më afër njëra tjetrës, kurse me Serbinë them që ndryshojnë pak. Pra të surprizë ka Bosnia ndaj Argentinës? Po kë Bosnia me ato objektiv që kanë ato më mendë që edhe mund hera parë është, ndoshta edhe mund zgjeni vend dytë në grup. Ose e vështirë do të jetë. Mund të vjen mungesa eksperiencës. Po nuk i di pse se çfarë ndodhi në takim se edhe me dy ndëmtime që mund të ketë me 3-4. Pikat forte që kanë, nëse njëri me tutëm tonë këtu të higujnë, pse të bjen lojë. Si shikoni dy skuadrat e tjera të grupit A, Meksikën dhe Kamerunin? Po. Meksika ka një përdorim të jashtëzakonshëm në topet, janë gjithë jongler, por për fat keq kur nuk ka dhënë nivele të larta. Bile edhe në botërorin e Meksikës në 86-ën arriti deri në Teçe, bërë një gol me Negretën kundër Bullgarisë, më pas u shua. Meksika gjithmonë ka prodhuar lojë por asnjë rezultat. Po ashtu edhe Kameruni. Një Kamerun që gjithnjë ka qenë virtuoz me topin. Ka i fort fizikisht, i fort fizikisht. Të jashtëzakonshme, por edhe tek botërori 90-s Kameruni i famshëm i Oman Big dhe i Roger Millës, arriti deri në Teçe, por eliminua nga Anglia pavarësisht se deri në minutën 82 Kameruni kurrestonte 2-1 ndaj anglezëve, por provoi anglezët dhe një foriklas i Gascoigne dhe Lineker e bën që Anglia të shkon në kaçe. Janë dy skuadra që durojnë futboll të bukur, por për mua nuk arrin rezultat. Madje ishte një mendim një specialisti të njohur, nuk më kujtohet emri, se skuadrat e Afrikës nuk triumfojnë, pasi kanë individ i mungon fryma grupit, ishte përgjigje. Më duket se Lineker e Rex edhe në këtë konstatim. Ka klane, luajnë për sa vet, kemi Drogban, kemi këtë, po s'kan grup. Mu, ke Meksika është ndoshta ke ekipet me rralla nga Amerika Jugore, sepse gjithmonë tenton nuk e di çfarë do dimitoj, lund shumë shpejt, nuk lund si këto të tjerët. Dhe për ne epson gjithmonë. Sepse është një skuadër latine dhe ka tendencë gjithmonë lund shpejt. Hyn do të hyjë futbolli total dhe pastaj i merr gjithë domet, i merr vet. Për ne nuk ka lën, nuk ka tendencë. Është vetëm skuadra që lund shumë shpejt. Pra tenton të hyjë futbolli total. Pastaj kostën e ka mbrapa. Patjetër. E ka se ikën shumë pak. Niko, dy sfidat më të rëndësishme të ndeshjeve të para të këtij botërori janë përveç ndeshjes hapse Brazil-Kroaci, është dhe Angli-Itali dhe Spanjë-Holland. Thatë që jeni tifoz i italianëve me një nisje të tillë Angli-Itali, kur në grup ka Uruguay dhe Costa Rica. Janë dy skuadra ku Uruguay sigurisht ka pretendime të mëdha në këtë botëror. Kjo Anglia, Italia po fusim pak edhe traditën. Dhe këtë traditë flet për? Po flet për ne. Ne kemi përgjithësi, i kemi shumë pozitive. Bilancët i kemi shumë rregull, nuk e di, sa herë që ne takojmë me anglis, nuk e di, na vjen gjithmonë lojën rritje. Ju vjen për mbar. Po ty mbase ke detaje mrena, nuk e di, ne kemi probleme, nuk është se kemi probleme. Inshallah, mos e raft Balotelit me mërë të kuqe, ose me qenë jashtë formës tise. Po jera Balotelit, duke qenë se kemi pikë kryesore, se në mes fush me Pjerën dhe Buffon nuk është se kemi një bështë. Jini më të stabilizuar. Ja stabilizuar, po nuk është se kemi një bështë fort. Po të pakë se kemi... Keni lojtar me eksperiencë... I shala i bjen atit me qenë mirë, që të... Që në zirë dhe ju mirë. Po me mënyrën se si lujme edhe, se si shkonë gjithmonë në Anglia ke Italia, në favorizon ne, sepse Anglesë kur nuk i bon i kapere, nuk bon dot, në kuptimin e mjë, për t'i fut ke i futbol dhe racional. Që i ato se gjendora, ato të vazhdojnë njërën modelin e vetë. Në shko për shtatë, ne,
thash me na ardhe Boletelis. Me na u rikthy. Në formën e tij mirë, më na u rikthy ai, pastaj ne nuk e se kemi edhe mbrojtër, pavarësisht se Kanavaro thotë nuk është është një start i vështirë. Nuk është, është një start i vështirë. Nuk është Italia ime thotë Kanavaro, problemi është që ne nuk kemë shumë probleme në mbrojtje. Jemi çik të stabilizuar. Se për të jesë morëm e morëm me Materazzin kemi Kelinin. Se po po bëj dy krahasim me kështu. Po, po. Jo se është anglisht, edhe Anglia ka i ka mren po. Megjithëse Gerard thotë që do shihni anglin tim e thotë ka edhe çikin not derri me Kapelon, sepse nuk e ka vlerësuar kur ka qenë një kur ka qenë në ekipin kombëtar për të dhënë shiritin me John Terry problemet që ka dhe thot do në shifni ne thot Gerardi kur Gerardi kishte për mundësin më të mirë për dalë kampion në Angli dhe edhe nuk doli edhe ishe Kemi... vetë fajtori i cili dha fund asaj andre të tifozve të Liverpoolit që kështu që do t'ingeli ajo batuta e Gerardi do t'ingeli i goje sepse do t'jetë shumë takimi bukur por... pa tjetër, pa tjetër Me që se jam ke tifoz me Italion, shpreson që ta kaloj. Jo shpresoj se ta kalojm, nuk ka kuçi. E thash është start i vështirë. Po do çojm pa hotelin aty ke ku duhet me çuhet se ta lëmë ne moçi. Morit kuqe dhe dali edhe bëj çka aty. Ai do vitesh ti atje do tërheq ekipin. Oerd janë përballje të dy shkollave të ndryshme të futbollit botëror. Bile janë me karakteristika të ndryshme të thosha. Ju jeni dhe një sportdashës tifoz anglez dhe keni përballje të vështira. Është vërtet? Angli-Itali. Ju thatë janë dy superndeshje, Holland-Spanjë dhe Angli-Itali. Holland-Spanjë së bashku ka vetëm një titull botëror dhe tre finale të humbura. Angli-Itali ka 5 kupa bote. Sigurisht që gjithë historia është më klasika dhe them më e bukur e ndeshjes së fazës grupeve. Marr çka nga se çfarë ndodhi. Cila shkollë futbolli do triumfoj? Paktën në shkolla ndeshen... jam shumë dakord me çfarë tha Niko Jani. Shkolla italiane e futbollit është e jashtëzakonshme, ka një mbrojtje hermetike që nga koha e Ferrit dhe Barezit që nuk çahet. Kanë edhe një Buffon në super formë, mos harrojmë që dy vite më parë në Europian ishte një pritje e jashtëzakonshme e Buffonit, ajo çka bëri që Italia të shkonte më tej shkonte në finale. Mbas 120 minutave Angli u eliminoi. Megjithatë them, Anglia shitë e lëkurën shumë shtrejnë, dy vite më parë, tek sa luet e 120 minuta me Italin, për atit e në qështë në fati. Anglia është e brisë në mbrojtje, për mendimin tim, mosthirja e Rio Ferdinand dhe mosthirja e Territ, që janë dy kolona bazë të mbrojtje britanike, them se ka bërë të brisë mbrojtje në angleze. Krejt kundër nga jo, se qëfar ndodhë me italianët të cilët e kanë mbrojtje hermetike, por kam besim një mesfushë i jeshtë zakonshme, dhe një gjak i rinë sulm. Anglia nga jo se qëfar tha shtypi botëror, duhet të ndjek frymën e Liverpoolit. Duhet jenë 5-6 shtypitarë të Liverpoolit, të cilë duhet jenë kolona vertebrale anglisë. Kam parasysh që edhe Wayne Rooney nuk është ai i kohës sërinis ti, kur nga mrekullonte me golat teksa deputonte me fanelën anglese, ma ti ka rritur dhere aty sa Gary Lineker, një ikonë anglisë, i ka thonë trenerit Roy Hodgson, këtë guximin të lërë Rooney në stol, pasi nuk ka dhënë rendimentin e duhur. Anglia nga se çfarë shfaqe dhe me Ekuadorin 2-2, mu duk një ndeshje 8 e dobët, ma dhe për qenë objektiv, Ekuadorin do se meriton të fitore në ndeshje, pasi edhe Anglia, pavarësisht miqësore, bërë një gol që ishte faul, prekje e dobët në dorë. Leonidha, si shikoni këto dy përballje, Angli-Itali dhe Spanjë-Hollandë? Ta nisim në Anglia me qënë se aty e përfundoj o erti. Italia ka një skuadër të mirë organizuar këtë vit, pavarësisht se lojtarët nuk është se kanë qënë shumë me njëri tjetëri përsa i përket edhe zhvillimit të ndeshjeve. Kujtoj që disa vitën parë profesori më marmën shumë i sepse është një tifozi i skuadrës italiane. Skuadra italiane përbëjsh nga vetëm nga dy ekipe, le temi, skuadra i Juves, Boshti, po, Boshti është i Juves dhe ose pjesa e dërmuse, faktikisht profesor ka qenë të Milanit më tepër faza sulmuse. Ndërkohë që tashmë skuadra e Prandelli ka bërë zgjedhjet e tij, domethënë ka thritur Antonio Cassanon, ka lënë jashtë një lojtar siç është Giuseppe Rossi, një lojtar i cili është një ndër lojtarët më të mirë të kampionatit italian, le të themi, pavarësisht atij dëmtimi i cili e la për një kohë të gjatë jashtë fushave të blerta. Ai u rikthye dhe por Prandelli i tha jo, le të themi, nuk e mori në Brazil. Ka marr Cassanon, ka marr Balotelin, ka marr Çerçin, ka marr dhe Immobilen, të cilët me të cilët pretendon të çajë mbrojtjet e kundërshtarëve le të themi. Por
Unë aty shoh si pikë kryesore vetëm Mario Balotelin, ndërkohë që Boshti, siç e përmendi dhe profesori pak përpara, ka një mbrojtje, ka një mesfushë apo Erti siç e përmendi dhe Erti pak përpara për një mbrojtje, por do të thoja që ka një mesfushë shumë të mirë. Italia ka një Andrea Pirlo, ka Thiago Motta, i cili luan në rallë të Paris Saint-Germainit, po ka dhe De Rossi, i cili kur luan me skuadrën italiane, pra përshtatet në një lojtar, një mesfushor i cili nxjerr topin e parë nga zona për të nisur organizimin e sulmeve. Ndërkohë që me Veronën bën 20 gola. Absolutisht do ta përmend edhe pak. Është kampion botë po, Lukatoni. Sigurisht po Toni nuk është në pendim të karrierës së tij dhe nuk mund të gabonte, nuk mund të gabonte Prandelli, ka marrë. Patjetër po. 27 vjeç Niko, po kur lojtari bën 21 gola, them se ka një rini të dytë. Ja, për mendimin tim Lukatoni mirë është ta shohi nga Italia, nuk për mua ka bërë shumë mirë, nuk ne me Balotelli ndër kemi gjetë Belan. Le dalim te Spanja tani. Duan sulmos sik më. Le dalim te Spanja me Hollandën, e cila është një ndeshje shumë e mirëpritur nga të gjithë sportdash, sepse ndeshja hapse do të jetë Brazil Kroaci, siç e përmendëm pak më parë, por kjo nuk ka vëmendjen që do të ketë super ndeshja një ditë më pas mes Hollandës dhe Spanjës. Hollanda dhe Spanja janë përballur disa herë me njëra tjetër, kanë treguar që kanë në gjirin e tyre talente të jashtëzakonshëm, siç është Wesley Schneider në rallët e tulipanëve, siç është Schneider, siç është Van der Vaart, siç është De Jong, i cili zhvilloi një kampionat të shkëlqyer. Ka një bërtham, ka një Robben i cili është në formën e tij më të mirë, por ka edhe një sulm mjaft të frikshëm, pra një skuadër të stabilizuar. Skuadër më të botë. Patjetër. Është skuadra pretendente, por faktikisht në ndeshjen e fundit të cilën unë ndoqja më shumë kurështi e skuadrën spanjolle, përballë El Salvadorit, të fitoi me rezultatin 2-0, po ishte një Spanjë e cila nuk kishte në ato pritshmëritë veta, le të themi, nuk kishte skuadra e cila të fuste frikën me aksionet e saj. Ishte një skuadër modeste, por pavarësisht të përballë kishte një skuadër tmerrësisht të dobët siç ishte skuadra e El Salvadorit. Por gjithsesi kur ishte një ndeshje miqësore dhe atë përmendëm edhe pak përpara, lojtarët po i ruhen në së tepërmi dëmtimeve sepse marr shkas nga dëmtimi i fundit i Marco Reus, i cili është ka humbur botrorin. Po ka humbur botrorin përfundimisht dhe është lojtari i cili u vlerësua si talent i kampionatit gjerman të futbollit. Pra. Dhe këto dëmtime në vigjilje të botrorit janë shumë vështira për çdo teknik, Niko. Pasi ka kompozuar një skuadër të tillë që e ka të vështirë pasaj ta zëvendësojmë një element tjetër, sa do i ngjashëm të jetë, gjithsesi nuk e di se sa Spanja se vlerësoni ju këtë fakt. Spanja është e frikshme për vetë situatën që ka mbrenë, ka atë lëkurën e kampionit. Patjetër. Është dy rrjetë. E thash, sot për sot është skuadra më e mirë në botë, edhe në vlerësimet e FIFA-s, në renditjen e FIFA-s, edhe në muajin e fundit, ka disa vite, është ende skuadra më e mirë. E kisha fjalën dëmtimet në momentet e fundit, sa puni prishin teknikëve për ta zëvendësuar me një lojtar tjetër. Në mund, Spanja ka futbolistë, nuk është... Po, alternativa të tjerë zakonshme ka. Ka pa, gjë. Nuk e dohet. Edhe me mënyrën se si lund, është vetëm skuadra që po heq nxjerrin e lojë. Po gjithë tentojnë me hyrje 4-3-3 ato zhduntin fare hyn me ato me zhushorët, kështu që ka punë veç. Është skuadra për të mundur. Brazili dhe Spanja, Brazili me 5 herë kampion bote dhe vend organizator dhe Spanja në një formë të shkëlqyer. Spanja është në formë sa më të mirë për të mundur. Është një skuadër që tenton paktën deri në gjysmëfinale. Por jo pretendente. Mendon se do nuk e shikoj pretendente Spanjë. Ke një Holland që do ta ketë shumë vështirë. Patjetër. Kjo takimin e parë. Patjetër, edhe Holanda është një ekip që nuk ka hapur probleme. Kanë edhe po të shohësh ke rrjetet sociale, ke opinionet që japin edhe sportistët. Po bëhet një mënyrë loje, ndoshta për herë të parë për të bllokuar tiki-takën e Spanjës. Që Holanda ka mundësi të marrësh me fizike, po edhe të gjithë. Për t'ja dalë. Sepse e para që nuk normal, ti 3 herë shkoi Spanja dhe ti mori marrë këto. Për të betë me një botë që jemi një ofse delë Spanja dhe të mori trofeon që dalim nga Eurësia që thëmë fillim. Vete më dalim më të vërësoj. Të triumfoj një skuadrë europiane. Ashtë një nga to është e Spanja, por të ketë shumë probleme në takimin e parë me Hollandë. Niko, nëse do të jedhim një vështrim të 8 grupeve, cilin grup shikoni si më të vështirin në pikpamjen tuaj? Po, ky grupi Spanja, do në grupi bërë Spanja me Hollandën dhe... Dhe Kili Australi. Po, dhe Anglia.
me këtë grupin anglisë, këtë grupin D. Anglia është në grupin D së bashku me Uruguayn dhe Kostarikën. I vështirë është edhe grupi i Zvicrës. Me Francën, me Ekuadorin, me Francën dhe Honduras. Oerd, për ju, cilin shikoni si grupin më të vështirë? Grupin e Ferrit e cilësoi grupin D, ku bëjnë pjesë tre superfuqi, tre ish kampione bote, Italia, Anglia, Uruguay. Costa Rica, besoj se do të jetë skuadra që do të përcaktojë ndoshta në kuadrat. 7 kupa bote. Do të jetë skuadra dyshek, skuadra objektiv për të goditur nga këto. Ma, por, ma problem dhe Italia, se dihet Italia këtë nesit grup. Vetëm po kaloi pse, po kaloi Italia me vështirësi, pastaj bëhet e papashkueshme. Po vështirësisht, problemi profesor ka pasë grupi, po duhet deri në finale. Kështu që vetëm që mund bëj pak shef dhe Italia, sepse i shkon ka dhe traditën e ka të keqe. Me grup me vështirësi. Nuk kam vështirësi se Uruguay do të dalë nga grupi dhe njëra nga ato skuadrat Itali ose Ita ose Angli nuk do të dalë. Kam vështirësi në. Leonidha, Gjermania është në grup me Portugalin, kundështarin ton të ardhshëm në fushatën eliminatore, pra kundështarin e Shqipërisë, Ganën dhe Shtetet Bashkuara. Si shikon këtë grup? Është një grup shumë i fortë. Në letër duket sikur Gjermania është favorite, por dakord, deri aty Gjermania është favorite, por kemi një Amerikë, po e them. Po. E cila Krisman trener. Po. Lojtarët e të cilës luajnë në shumica luajnë në Europë, në Angli, disa lojtarë të spikatur, skuadra e dytë ishte Gana dhe Gana Gana me një grup lojtarësh të mrekullueshëm të cilët luajnë në Serie A, luajnë pa problem, kanë luajtur në kampionatin spanjoll, Boateng i Milanit, por ka dhe lojtarë të cilët luajnë në Angli, lojtarë me eksperiencë të madhe kanë në gjirin e saj, ka është Sien, ka disa lojtarë le të themi, por është një grup i fortë, sepse ka të janë ndeshjet janë direkte, nuk ka kohë. 90 minuta të përgatitet nga çdo skuadrë dhe unë duhet ta përmend dhe duhet ta theksoj këtë fakt sepse nuk ka skuadra tashmë të dobta dhe skuadrat që kanë të kenë disavantazh nga njëra tjetra. Të gjithë lojtarët ushqehen mirë, të gjithë lojtarët stërviten në kushte optimale. Nuk ka më siç ka qenë përpara, le të themi, diferencë. Real Madridit kishte këto kushte, ndërkohë që Ronaldo ha 13 kg mish në supën e drekës, një lojtar i Serbisë nuk i ka këto kushte, pra nuk i ka këtë mirëqenje. Edhe kjo detyrimisht ndikon. Po tani kemi arritur në statusin e futbollit ku jemi në majën e tij dhe nuk ka probleme të tjera, domethënë, lojtarët fizikisht janë të gjithë të mirëmbajtur. Mjekësia ka arritur në nivelet më të larta, kështu që gjithçka do varet ato që tha edhe pak më parë profesor Niko, vetëm të trajnerë, sepse futbolit tashmë është kryer në shah. Gjermani kanë do të ditë derbi i dy vlezërve Boateng, njërë në Gana dhe tjetër në Gjermani. Edhe kjo është interesante. Një fakt interesante. Oerd, Zvicra e 6 shqiptarve do tjetë grup me Ekuadorin, Francën dhe Hondurasin. Si shikoni Zvicrën? Duket i lehtë, por ishte një Ekuador i frikshëm ai se çfarë pasun kundër Anglisë, një super gol, një Ekuador që do t'i hapë vërtet probleme të gjithëve. Pashtu edhe një Franca par Riberin, besoj se nuk do të ketë presion specifike që ka patur në të kaluarën. Nuk e di se në çfarë mase do të mund Franca pa një lider si Riberi të hecë në këtë botëror, ndërkohë që them favoriti absolut është Zvicra i 6 shqiptarëve për të fituar grupin. Shikoni një shqiptar i cili mund të fokusohet edhe nga menaxherët për ta kaluar tek skuadrat më të mëdha të Europës, pasi dihet që botërori është një vitrinë e shkëlqyer për lojtarët. Besoj se ylli i grupit E është Jordan Shaqiri i Bayern Munich, ai ka patur probleme me Guardiolën për shkak të minutazhit të pakët. Unë besoj se ai është një ndër ato 5 lojtarët më të mirë të Europës dhe ndoshta Shaqiri ka të drejtë që kërkon të luaj diku tjetër. Një skuadër me nivel. Nuk i përgjigjet stilit të lojës së Guardiolës, ai ka marrë një lojtar spanjoll, Diego Alcantarën, duke lënë Shaqirin shpesh herë në stol. Madje lexova që Shaqiri kërkonte një aventurë në Premier League për të zhduruar një lider, pasi është absolutisht futbollisti më cilësor i këtij grupi, grupit E. Niko, si shikoni Zvicrën e shqiptarëve? Kur pjesë Riberia. Të nikë Zvicrën, janë këto shqiptarët që ne na takon për të bë. Tipa problemi është u që të tre këto 6 shqiptarë që 6 po këto 3 profesorin të skuadrës.
E kam me këto tretë se këtu janë ky Jordan Shaqiri, Xhaka dhe Berami. Po. Ismaili. Po këto kanë pasion makinat. Edhe bëjnë gara me kush e ka më shtrenjtë, kush e ka njëri Ferrari tjetër kështu. Kështu që vetëm Gjorgjis ka përtuam Zvicrës domi ato tre makinat e këtu në. Nuk është se janë favorit, por problemi në raport me Ekuadorin, Francën dhe Hondurasin. Po është Ekuadori shumë i fortë. Për mua është Ekuadori shumë i fortë. Unë favorizoj Francën me Ekuadorin. Me Ekuadorin për mendimin tim. Edhe ato të vazhdojnë gjirot me makinat bukura dhe do të kthehen në Zvicër. Po do të shkojnë në Zvicër, fillojnë ndalen pasi të bënë ato plazhet. Leonidha, për ju si shikoni Zvicrën e shqiptarëve? E shikoj një skuadër të kompletuar, por jo pretendente për të kaluar grupin. Edhe për të kaluar grupin. Unë sikur se përmenda pak përpara, pash ndeshjen e fundit të skuadrës Ekuadorit, e cila luajti përballë një Anglie të mirë organizuar, një rezultat 2-2, një lojë e shkëlqyer nga ana e amerikano-latinëve, duke mbajtur skuadrën angleze, e cila unë sepse jam tifoz i saj, mund ta konsideroj edhe skuadër favorite, pra le të themi. Përballë një skuadre favorite në një ndeshje miqësore, në një ndeshje testi, skuadra e Ekuadorit ishte në zhvilloi pra një tregoi që është në nivel të lartë dhe është edhe më lart se skuadra e Zvicrës. Më pas për të përmendur edhe pak Hondurasin, skuadra e Hondurasit është skuadra e të cilës do të mëshojnë të treja skuadrat e tjera kundërshtare për të marrë 3 pikëshin, sepse ajo do ndahet mes njëra tjetrës pastaj. Po shikoj si skuadër pretendente shoh për të dalë nga grupi, shoh Francën dhe Ekuadorin. Dëshira ime e madhe është që të kualifikohet Zvicra, sepse atje luan pothuajse gjysmë e skuadrës janë me origjinë shqiptare. Edhe detyrimisht edhe unë Franca pa Riberin besoj se nuk do të ketë edhe gjë. Faktikisht Oerd, unë sot u informova me anë të një gazete, le të themi, që Desham ka përshtatur Benzeman në vend të mesfushorit të Riberi. Po varet se si do t'i dalë kjo përshtatje. Do ishte testi dhe t'jetë sot. Më duket sforcë nga ana e Benzemas. Benzema luan shumë në thellësi dhe ndoshta do të përshtatë përshtatje. Unë mbaj mend disa vite më parë nuk kishte vend kombëtar italian, profesori do ta di më mirë, Pepe Signori nuk kishte vend në skuadrë sepse ishte një sulmues i mirëfillt, por në atë kohë luante Baggio, nëse më kujtohet mirë, dhe Paolo Maldini dhe Cesare Maldini e ka vendosur që ai të luante në kraun e djathtë si mesfushor Alpi Djath. Niko, mund ta bëj Benzema rolin e Riberis? Po Benzema ka ato pozicionet e vete ku ka luajtur ti, kështu që është do adoptohet pak, por jam i bindur me çka ka Benzema edhe nga xhepi vet ka shumë mundësi ta bëj. Deschamps ka disa lojtar në shkollën e logjikës Deschamps. Ka disa lojtarë Deschamps të cilët mund të ketë edhe përzierje të tjera sepse kanë ka Jeremy Menez, është Nasri, i cili mund ta bëjë ai rolin e është edhe Valbuena, të cilët mund të përshtaten tek këtë rol i Riberit. Është skeptik në këtë zëvendësim, do thoja, mbase mund të ketë vetë drejtë, sepse Franca realisht ka probleme me Riberin, jo pa Riberin, që është vetë i Francës. Apatike. Riberi është një lojtar i klasit botëror dhe i pazëvendësueshëm. Merr shumë përsipër në organizimin e lojës. Ndërsa pakon çka kemi parë nga ana e Karim Benzemas tek Real Madridit, më duket një sulmues i avancuar. Ky është një bastia nga ana e Deschamps. Nëse dështon, do ta kryqëzojnë. Nëse nuk dështon, do t'i japin dorën dhe thojë që ka gjetje. Nuk e di se sa polivalent, se sa mund të jetë Benzema. Sigurisht ai ka një teknikë të jashtëzakonshme individuale. Ka edhe më shumë forcë fizike se Benzema. Se Riberi. Por a do të ketë fantazi dhe gjeometri për ndarë lojë? Kjo është për të parë. Faktikisht ai e çalon atë aspekt. Ndon vizion. Të bëj playmakerin. Pandaj thon pak më parë që trajnerët ndoshta do të vendosin shumë me këtë botëror. Përmendëm pak më parë skolarin me zgjedhjet e tij, përmendëm trajnerin e Kroacisë dhe jemi tani tek Deschamps. Uruguajt dhe Deschamps. Pra, kanë bërë disa zgjedhje kurajoze, të thoja, që sigurisht që nëse do të dalim për mirë, është lënë jashtë Kaka, është lënë sigurisht, sigurisht Kaka apo te Bakatoni. Por fundja kanë marr për kritika ka patur edhe që mund të jetë dhe botrori i trajnerëve. Jo më kot. Atëherë, më fal, le të kemi prapë te Brazili. Sigurisht nga vjen publik është diskutuar pse Scolari ka thirrur si titularin e portës Brazilit, një emër të madh si Cesar, që ka fituar edhe tripletën me Interin, por që aktualisht luan në një kampionat të nivelit shumë të ulët, në Torontën e Kanadas.
Kampionati në nivelin kanadez mund tjetë pak shumë i lartë se kampionati shqiptar, por për balë yjeve dhe sërmuesve të jashtë zakonë që nuk e di, a i ka dosha dy vjetë që nuk... Nuk me mendoj ke portierin ke Brazili. Brazili të gjitha takimit i zgjidh nga mbrojtë, portierin e ka... Bile, unë nuk e di, seleksionat të të bënë një portier në Brazil, pos që gjysë mbrojtë që se... Gjysë mbrojtë shore nuk mund të të në portë. Që që nuk asjerë nuk e qenë pika ajtë. Brazili gjithmonë ka vuajtur për portier. Nuk asi nuk e ka qenë fortë. Duan gjithë shënojnë gola. Dita zgjidhi për një periudhë kohë, duke qenë ta parel disa ditë më parë. Një femër atje, Brazili ta fusin portë, nuk e ka problem portë. Morën një e kombëtare femër, ta fusin portë, nuk e ndjen. Kështu që Brazili ka punë vetë ka nga mbrojtja më parë. Na 5 metra më parë. Dikon shumë, nuk. Do ta mbyllim edhe argumentin e botrorit, por më parë un do t'ju ftoja të ndiqni një insert, pasi kemi marrë mendimin e disa të rinjve në qytetin e Durrësit mbi preferencat dhe dëshirat e tyre për fituesin e këtij botrori. Atëherë do të ndjekim insertin që kemi përgatitur dhe do të rikthehemi përsëri në studio. Kur ka mbetur më pak se një javë nga nisja e evenimentit më të madh të futbollit, siç është kampionati botror Brazil 2014, gjithkush e pret dhe përjeton me mënyrën e vet këtë ngjarje të madhe të futbollit botror, duke shprehur simpati dhe preferenca për skuadra të ndryshme pjesëmarrëse në këtë botror. Besoj se do jetë një nga botroret më të bukur ky botror i këtij viti për vetë arsyen se janë ekipet në super formë dhe i nxehti ka për të favorizuar shumë ekipet të Amerikës Latine. Mendoj se Gjermania është hynë tek favorite dhe besoj dhe shpresoj ta fitoj këtë botror. Jo, mua më pëlqen Brazili. Me që bëhet botrori te në Brazil, inshallah e fiton ai. Atë realisht këtë botror presh me shumë sfida dhe për mendimin tim fituesi do jetë Anglia. Gjermania patjetër. Pse Gjermania? Po sepse është një ekip mjaft i mirë. Dhe është i kualifikuar për ta fituar dhe besoj që do ta fitojnë. Mendoj që Holanda është një ekip mjaft i mirë dhe mendoj që ka kapacitetin e duhur për ta fituar botrorin. Për mua tifoz i Brazilit. Po mendoj se ka shanse shumë të mira ka Argentina se mendoj se po flitet shumë për Argentinën, sidomos tash që është shansi i fundit i Mesit për mua. Unë që bashkon këto 30-tat. Shansi fundit i Mesit, vitin tjetër nuk e kap më, po besoj se Argentina do jetë fituesi. Për mua do të dëshiroj të jetë Brazili, por nuk e di. Shansi më të mirë besoj se janë për Argentinën. Personalisht jam tifoz i Italisë, po mendoj se ka ardhur koha që Gjermania të bëjë 4. Duhet ta fitojë Gjermania këtë vit. A mendoj se mund ta fitojë Spanja? Është një ekip mjaft aktiv. Edhe luan shumë bukur. Fiton Holanda sepse ka dalë 3 herë në finale dhe akoma nuk ka fituar. Edhe un jam tifoz që në fëmijëri. Unë jam me Brazilin, kështu që mendoj se Brazili. Me gjithse është shpit vetë, kështu që... Janë 32 skuadra pjesëmarrëse në këtë botëror, të ndara në 8 grupe me nga 4 skuadra se cili grup, dhe për të njohur kampionen e re të botës, do të luhen plot 64 ndeshje. Ndeshje e parë e këti botërori do tjetë ajo midis vendit organizatorë Brazilit 5 herë kampioni botës dhe Kroacisë, planifikuar kjo për të luajtur më 12 qeshorë në orën 22. Jemi rikthyer në studio pasi kemi ndjekur këtë insert. Atëherë Oerd, nuk përmendëm Belgjikën e Janutit. Truthem shkurtimisht është në grup me Algjerin, Rusin, Korenë e Jugut. Bile ndeshja hapse e këtij grupi është grupi i fundit, grupi H, është Belgjik, Algjeri. Besoj se Korea e Jugut është një kundërshtar i vështirë dhe Italia e Niko Jani dhe Dimir këtë pak në botrorin korean, pavarësisht se pati ndihmën e arbitrit Moreno. Por, edhe Rusia e Fabio Capellos është goxha koske fort. Me gjithë Belgjika, por ndërton një skuadrë të madhe, Belgjikën e madhe të viteve 80, me Shqipën dhe Kulemans, ka element mjaftë të mirë si kompani dhe Januzaj, hapi debat pse Januzaj duhet thirret në botrorin, ndërkohë që nuk ka thënë kontribut asnjë sekond në fushatën eliminatore. Megjithatë them është shansi vitrina ku ylli shqiptar i Manchester United tregoi se sa vlen. Niko, mendoj që është pretendent Belgjika në këtë grup. Po jo e Janusit. Shi Janusi pjesë Belgjikës ka do dhe çikoj Janusi për sa gjithë morët e ju të mori tagrin e po duhet morë se përdesa simbol. Përdesa e fton shteti vet siç ishte Belgji. Respektohet edhe se edhe Bel do të çkoten. Po. Po të botën e shëqim e englesh, kërë që kërë ka bëzë zjedhën e vetë. Do me gnu gjë më donin vje, me gjuën begle të knojë, ne kishim tjep të knojë dhe Shqipë. Nuk në herdi. Pa shkotë ke fort,
nuk mendoj ai është Cardona është talent, por është pas mbi vlerësuar shumë më shumë se do të jetë faktor. Dhe jo, mendon sikur do të marrë topin e art, absolutisht ka për të marrë një Jonuze topin e art, nuk e gjykoj në sensin e keq, po janë futbollistët tjerë shumë më parë, se përpara ku do ta morë. Ke mosha e tij, pas arrim ke Pogba. Hazard. Un kam qejf këtë garet edhe ta mori Belgjikën për dorë, sepse fund fundit është racë jona. Pak të vështirë. Jo se shoh me skeptizëm, por problemi është për derë. Jo, jemi realist. Ja prish këtu në çunën e tonë gjithsej tifo, kështu që ai të vazhdoj të jetë pjesë aty në. Leonidha, shkurtimisht, shkurt. Si shikoni Belgjikën në grupin e fundit me Rusinë, Algjerinë dhe Korenë e Jugut? Unë shoh të kualifikuar në grupi, por më pas Belgjika do ta ketë shumë të vështirë për shkak të eksperiencës. Nuk ka qenë pakët, le të themi, sepse skuadrat e tjera kanë eksperiencë edhe më të mirë, kanë lojtarë edhe më të kompletuar, ndërkohë që pjesa dërmuese e skuadrës belgjikës përbëhet nga talente, po talente të cilët nuk kanë parë në një botëror me sy. Atëherë, për të mbyllur me botërorin, me një fjali, cilën shikoni si skuadrën surprizë, Oerd? Një skuadër që mendoni se do të jetë surprizë e këtij botërori. Skuadrën surprizë unë shoh Uruguayn. Jo, vetëm me një skuadër. Uruguay është dyer kampion bote. Gjithsesi, Oerd e ka në pikpamjen që ka mbi gjysmë shekulli që nuk është në elitën e futbollit botëror. Pra Uruguay, Niko, për ju, skuadra surprizë. Po që mund, ndoshta Kroacia mund të shkojë lart. Jam ke Kroatin. Leonidha? Unë nuk jam tek të surprizat. Po nuk do të ketë surprizë. Nuk do të ketë surprizë për mua. Nuk do të ketë surprizë sepse skuadrat e mëdha do bëjnë diferencën dhe kjo do shihet që në fazën e grupeve. Thash jemi në mbrëmjen e parë të një cikli emisionesh që do t'i kushtohet botërorit dhe desha një mendim të fundit për ta mbyllur me argumentin Brazil 2014. Cilat skuadra, le të bëjmë një parashikim do të thoja, shikoni në finale Oerd. Atëherë unë do të vija dhe parashikimin. Ne do t'i regjistrojmë dhe do t'i unë do të vija dhe parashikimin e Mourinho-s, më shkon edhe mua shumë për shtatë, se edhe unë jam tifoz anglez. Angli-Portugali ka parashikuar Mourinho në finale. Ato parashikoni dhe ju. Po. Niko? Unë parashikoj se nuk e di si do të vijë dhe rëndite e grupeve. Po, vetëm për fituesin nuk po flasim, po flasim për çiftin finalist. Do jetë çift europian dhe mendoj Gjermani-Hollandë. Unë nuk e vënë diskutim që një skuadër do të jetë finaliste dhe të jetë skuadër nga Amerika Latine, ndërsa përsa i përket pjesës zonës tonë, zonës europiane, i tremëm shumë Hollandës. Mendoj se Hollanda do të... Amerika Latine keni parasysh Brazilin? Sigurisht, Brazilin dhe Argentina. Këto janë dy skuadrat që njëra prej tyre do të jetë me patjetër. Do të jetë me patjetër në final. Do të jetë me patjetër. Së bashku me Hollandën. Me Hollandën ose me Anglinë. E mbyllim këtu argumentin e botërorit Brazil 2014, i cili nis pas 3 ditësh me ndeshjen hapësirë siç e thash Brazil-Kroaci. Le të shpresojmë që të jetë një botëror që do t'i argëtojë të gjithë. Përpara se ta mbyllim këtë emision, pasi jemi edhe në minutat e fundit të këtij, do doja të preknim në shkurtimisht argumentin e kombëtares Kuqezi. Kjo kombëtare ka zhvilluar ndeshjet miqësore në prag të fushatës eliminatore që kuptohet të fillojnë në muajin shtator mbas këtij botërori. Si i keni parë Oerd zgjedhjet e Debiasit? Pasi realisht duhet ta themi se ka zhvilluar edhe ndeshjet me nivel jo të kënaqshëm. Debiasi vërtet vazhdon të bëjë eksperimente, nuk po pëlqeu eksperimenti i fundit kur Lorica nuk e vendosi në mesfush, kam përshtypjen se ai duhet më tepër në pravavi, në mbrojtje, me Mavrën formon një dyshë shumë mirë, por them që problemi kryesor i sulmit Kuqezi është goli. Nuk parim dot të gjejmë, nuk kemi muaj pasionuar, një shtrëpsitje e zakonshme. Pak vlerë ka ndeshja me San Marinon. Unë jam i mendimit personal që Debiaz du të bizoj më shumë Kaplanit në vijën e parë pasi ka një përvoj vërtet madhe në Bundesliga, në Bundesligën e parë dhe në kategorinë e dytë qeverisë. Niko, këtë duhet lërë jashtë Debiazi për aktivizimin e Kaplanit dhe si shikoni zgjedhjet e tij në këto miqësore? A fituam një lojtar? Si problemet ekipit kombëtar janë pro. Riardhës të Debiazit që rinovoi kontratën sepse është një trajner italian, siç janë italian jo se jemi ne me italian, po kemi atë afeksionin tonë. Problemet e Debiazit nuk kanë si sezoni i kaluar pra kjo skuadër. Mendoj që i vetmi mundësi ka qenë një nga arritjet edhe si kulm të ekipit kontrarisht të sezonit që sapo kaloi, sepse ne po të kishim marrë 3 pikët në
në Wales atje, ne do të ishim ke faze e play-offit. Kështu që grupi i vjetshëm ose takimet që janë bë në sezonin e kaluar, ndoshta nuk i ka këto lloj mundësisë ashtu. Unë për të mbegjë jemi edhe në fund. Po. Ti hap një gjykim mbi çik edhe lokalist. Po. Mendimi im është edhe kam qejf të jenë pjesë e ekipit kombëtar për kapitanin e zbot fjalë sepse bosh 12-13 gole në Bundesligën 2. Sigurisht, mener, po në Itali e ke vendin aty. Patrishë nosi punto. Kanonieri është aty përpara, kështu që ky është i vetmi, më duket që ka pas një situatë shumë mirë në marrëdhënie me kampionatin me Portën militon. Po. Pra për të shkuar këtë gjykim, mendoj që Vila. Vila është një nga lojtarët më të mirë në Janin, ka një gjendje të shkëlqyeshme. Vila vazhdon gjithmonë herë me herë. E ka aktivizuar Dibiazi. E ka aktivizuar, mendoj që gjithmonë, po mendoj që do të jetë një lojtar i ullajgar, ka përqendrim dolla se kur do vi dhe kur do bëhet ky me një kondicion fizik të tmerrshëm. Është dosti. Se po e marr këto çonat që kemi ne tash, po, me që jemi edhe në Durrës. Është dosti, është një lojtar, ai është po merret në provë është pranë ekipit, po. E shikoni edhe dostin si është një lojtar të vjetër kontar. Po jetë në 18 çe. Të pak. Me dhomën që ka, sepse lojtar Superliga është edhe ai mundësi se ka pasë i ka shpreh këtu. Është Orgesej që normalisht është ka qenë pjesë kontar. Është pjesë kontar edhe është po që duhet të jetë. Patjetër, duhet të jetë për të jetë më të mirë. Dhe Renato Arabi. Renato Arabi është një mbrojtës i madh, është profesor me shumë dinjitet në kupat e Evropës me Korçën, pavarësisht dëmtimit, po mirë është tjetër edhe këtu kjo 5-6 e çunave tonë që kemi këtu, ti ke 18 çaj ekipet kombëtar, përderisa kanë këto mundësi. Pastaj formacione dhe mënyrën se si të luaj ka vetë Dibiazi. Leonidha, për ju si shikoni këto miqësore dhe a fituam ndonjë futbollist dhe eksperimentet e shumta, sa mund t'i vlejmë atij në fushatën eliminatore në Prag? Unë jam një tifozi i Dibiazit për shkak edhe të detyrimeve që kam patur në punë duke ndjekur atë në afër, por këtë radhë jam kundra mendimit të tij. Unë mendoj se këto tre miqësore të cilat janë zhvilluar në arkun e këtyre ditëve të fundit, unë do doja që ai të kishte mbledhur pra skuadrën me të cilën do të prezantohet pra në fushatën eliminatore France 2016. Pra ta formoj skuadrën, mos jetë një hap mbrapa skuadrave të tjera, sepse një pjesë e mirë skuadrave vin automatikisht mbas botërorit dhe janë po të karikuara. Edhe këtë kolaudura. Po, ju më pyetët domethënë a do kemi do ketë përmirësim? Nuk do ketë përmirësim sepse ne nuk e kemi fituar skuadrën. Unë atëherë mendoj kur do kemi përfitim nga një ndeshje miqësore, atëherë kur Dibiazi luan dy herë me të njëjtën skuadër dhe në të dyja rastet skuadra pra 11 herë parë është produktive. Unë mbaj mend se po zgjas pak se shumë do të kërkojmë ndjes në limit të emisionit. Mbaj mend disa vite më parë skuadra e Mario Zagallos e trajnerit famshëm brazilian, e mbaj mend që gjatë gjithë botrorit ka luatur me një 11 e cila ishte identifikuar. Unë që kisha parë ndeshën e parë dhe të dytën, mendoja që ndeshën e tretë nuk kishte nevojë që të ma përmendte spikeri apo komentatori listën e lojtarëve që do të futesh në një ndeshën e parë pranë fushën lojës. Një skuadër e cila ishte e kuadruar, ishte skuadër e programuar, skuadër e saktë, skuadër e cila veprohte, pra një skuadër e përgatitur shumë mirë. Nëse kemi përgatitur skuadrën, ai ka marrë Albi Dosnin, ka marrë lojtarë të cilët përmendin pak më parë profesor Niko. Edhe nuk i ka aktivizuar. Po, thjesht i ka kumulluar. Po, dosti ka shku ka nisur udhëtimin vetëm par dje drejt San Marino, sepse nuk ishte në planet e Dibiazit. Kjo nuk është. Leonidha ka një teknikë të jashtëzakonshme individuale që mua më kujton Ervin Skelën në kohën e tij. Patjetër, Dosti është një ndër talentet e skuadrës së Teutës, por edhe në gjithë Shqipërinë, sepse Dosti është një lojtar i cili e përpunon ka një marrëdhënie të shkëlqyer me topin, pra është një lojtar shumë teknik, ka vizion, ka pasime vertikale, ka pasime horizontale, ka rregullimin e topit, pra është lojtar i zgjuar, është teknik, është lojtar që mund të hyjë në punë, një fushoi që hyn në punë çdo trajneri, le të themi. Është tepër në kohën kur me ikën e Ervin Skelës. Nuk është era parë. Ka ngelur pa një tru, pa një dirigjent. Mimi, nuk është, mos ta bëjmë të krahasim Dosin me Skelën, se janë dy gjëra të ndryshme. Dosit me këto mundësi, me këtë teknikë që ka dhe po mori dhe pak kondicion fizik, është një futbollist që mund të luaj shumë mirë futboll. Edhe me ekipin kombëtar, po me bogrësi me skelin më së mirë që mos kalojmë atë masën e për ta mbyllur me pyetjen e fundit, me Oertin dhe me Leonidhën e kemi diskutuar shortin e ekipit tonë përfaqësues në këtë studio në emisionet përpara. Niko, meqense jeni për herë të parë në këtë studio,
Si shikoni rivalit e ekipit ton në eliminatoret France 2016, Armenin, Portugalin, Serbin dhe Danimarkën? Shkurtimisht, Niko, pasi vërtet koha është shumë e pakët. Ma shumë me Armenin që ndoshtë të jemi ma konkurente dhe me Serbin, ndoshtë me Danimarkën mund të kemi probleme. Kurse me Armenin dhe me Serbin e shof kokë në kokë. Ndoshtë edhe mund të marrim pikë edhe në Serbi. Armenia luajti një 45 minutë të shkëlqyer përballë një Gjermanie të frikshme në ditën e parë. Gjithsesi, pastaj po të hyjmë pastaj deshë, po të gjykojmë pastaj nga rezultati, mori një rezultat shkatarues. Pavarësisht 45 minutave të para. Loja është 19 minuta, ato janë lëvizje taktike dhe ne ndoshta nuk mund ta gjykojmë. Me që jemi edhe në prag të statusit, ndoshta edhe këto nesër me zërat ishin bëj çik më mbrapa, që të luajmë atë bluzën e statusit, ndoshta mund duke marrë se morim bluzën e statusit mund të marrim edhe pikë. Statusin kandidat. Mas e periullet e kandidat. Me datë 23-24 diskutohet, praktikisht në Parlamentin Europian. Kështu që marja e saj bluze e kandidatit, ndoshta do në ndryshoj dhe qikë dhe lëkurin, do në bilë e fatin e pikve. Duke pasur parasysh kundështarët, Niko, mund të ngjisim një vazo më tepër në këto eliminatore? Është vështirë për ta... është vështirë. Ka vështirësi për lëvizje vazës, kështu që... Atëherë se si do të vi situata, si do t'i fillojmë për këto. Ndeshje pas ndeshje. Ne në letrës e vetëm si si flasim paraprakisht mes situatën në letër, siç e tha. Ka vështirësi për mua për kalimin vatesh. Është e vështirë. Është e vështirë. Është e vështirë sepse kemi 3 kundër 4 kundërshtar, të cilët vetëm një mund të lëm poshtë vetes. Pra Armenin nëse do ecin ashtu sipas parashikimeve, ndërkohë që skuadrat e tjera në letër janë shumë herë më të forta se skuadra në Portugali, nëse ne arrim të përsërisim rezultatin që morëm me Arihanin në Braga duke parazuar 0-0, ne atëherë do të marrim një pikë në Portugali. Do të jetë nisje e vështirë. Patjetër, po Portugalia nuk do ta bëhet më atë gabim që bëri pak vitën parë që na nënvlerësoi dhe do rikthehet ashtu siç di vet. Gjithsesi atë nuk e dim, po nëse Portugalia është një rezultat i merituar, siç ka parashikuar Mourinho, mund të jetë Portugalia e lodhur, edhe mund ta marrë Shqipërinë. Të bëjmë atë që bëm disa vite më parë në 4 shtator kur rrafëm Greqinë. Edhe ajo mund ndodhë. Sa më shumë qitë Portugalia në botëror, aq më mbaja janë shanset tona për ta mundur. Është vërtet. Atëherë këtu kemi mbritur në fund të këtij emisioni. Unë ju falenderoj për mendimet që dhatë në këtë studio. Ju falenderoj Oerd Ulqini, falenderoj Niko Janin, falenderoj Leonidha Musajin. Të nderuar teleshikues, kaq ishte edhe për këtë emision. Bashkë do të takohemi në emisionin e radhës. Deri atëherë, natë mirë.